Përshëndetje shpirta në evolucion, sapo kam mbërritur në Prishtinë dhe do qëndroj të paktën për 3 ditë. Prandaj, ju njoftoj të gjithëve që jeni të interesuar të takohemi nga afër, të flasim nga afër, mundet të më shkruani mesazh tek numri 0030 699 321 46 37. Jam shumë e lumtur që gjendem këtu në Prishtinë për t'u takuar me ju dhe më ndiqni për video të tjera se do kemi lajme shumë të bukura. Ja është hera e parë që vi dhe më pëlqejnë shumë, jam e mallëngjyer që ndodhem këtu. Dhe një mesazh i madh nga Zoti, tani po shikoj një zog i bukur që fluturon. Ja merrni dhe një çik. Dhe ju nga Prishtina. Më ndiqni për video të tjera këtu në TikTok, në Facebook, në YouTube, sepse do jap një ofertë shumë të mirë për të gjithë juve që nuk e keni bërë hartën e evolucionit të shpirtit vetëm me ditën e ditëlindjes, që tani kam ndryshuar emrin dhe e kemi hartën e kodeve të dritës.